Temperaturat globale janë në rrugën e duhur për të arritur një nivel që planeti nuk e ka parë në 50 milionë vjet, deri në 2300-ën, zbulon analiza shkëmbinjve të shtratit të detit. Ekspertët gjerman dhe amerikan analizuan fosilet e imëta në bërthamat e shpuara nga fundi i detit për të rindërtuar historinë klimatike të tokës që nga koha dinozaurëve transmeton bëjë vetë. Gjatë kësaj periudhe 66 milionë vjeçare, planeti ka parë katër gjendje të dallueshme klimatike, të cilat shkencëtarët kanë quajtur shtëpia e nxehtë, shtëpia e ngrohtë, shtëpia e ftohtë dhe shtëpia e akullit. Çdo shtet karakterizohet nga përqendrime të veçanta të gazrave serë dhe shtrirja e akullit që mund të gjendet i ruetur në polet e tokës. Për pjesën më të madhe të 3 milion viteve të fundit, toka ka qenë në një gjendje akulli, karakterizohet nga periudha të akullnave dhe ndërakullnore të alternuara. Kushtet e ngrohtësisë u pan për herë të fundit gjatë epokës së Eocenit, e cila përfundoi rreth 34 milion vjet më parë, në të cilën nuk ishte akullnaje polare. Gjatë kësaj kohe, temperaturat mesatarishe globale ishin 9 deri 14 gradë Celsius, më të larta se sa janë në ditët e sotme, transmeton BEV. Në studimin e tyre, profesor Zakos dhe kolegët krijuan një kurbë referimi klimatike, të quajtur xenogrid, e cila përshkruan ndryshimet globale të temperaturës në të kaluarën. Aktualisht dhe përfshin parashikimet e ndryshme për të ardhmen bazuar në nivellet e emetimeve. Xenogrid ka zbuluar se ndryshueshmëria natyrore e klimës që ndodh si rezultat e ndryshimeve në orbitën e tokës rreth diellit është shumë e vogël se ngroja e arshme e parashikuar, si rezultat i emetimeve të gazrave serë. Shumica tranzicionit kryesor të klimës në 66 milion vitet e fundit, kur një goditje gjigante e asteroidit vrau dinozaurët, janë shoqëruar me ndryshimin në nivellet e gazrave serë. Studimi më parëshëm nga profesor Zakos përcaktoi se një periudhë ngrohjes së shpejtë globale rreth 50 milion vjet më parë, që çoi klimën në një gjendje të ngrohtë, u shkaktua nga një çlirim masiv i karbonit në atmosferë. Në mënyrë të ngjashme, në Eocenin e vonë, ndërsa nivelet e dioksidit të karbonit në atmosferën, fletët e akullit filluan të formoheshin në Antarktikë dhe klima kaloi në një gjendje ftohëse.